kanë vazhduar edhe këtë të premte protestat të nxënësve para komunës së Tetovës lidhur me problemin e transportit të nxënësve. Ata kanë përsëritur qëndrimet e tyre se derisa ligji u amundson një gjë të tillë, atëherë pse kjo e drejtë mohohet nga komuna e Tetovës. Ajo që ne vërtet e kemi kuptim plot e kësaj është se edhe qytetarë po edhe nxënës të cilët janë vënë nga qyteti janë bashkuar dhe solidarizohen me nxënësit të cilët vinë nga fshati. Kjo është e drejtë jona e cila garantohet me kushtetut. Si pas ligjit për vetë qeverisje lokale, neni 22.8, çdo nxënësit i garantohet dhe është kompetent që garantohet nga komuna për organizimin e transportit. Ne kemi filluar këtë vit, gati se përfunduan 3 javë dhe ne nuk kemi transport. Dhe këto paguhen nga xhepët e qytetarëve të cilët janë qytetarë të denjë dhe lojal të këtij shteti duke paguar taksa. Nëse ne kemi pasivitetin tregojmë sot ndaj ngjarjeve kaq të vogla, këto janë probleme të vogla në krahasim me problemet që janë në këtë shtet. Nëse sot ne me pasivitetin tonë tregojmë se ja ne do të bëhemi pasiv dhe nuk do të reagojmë nëse na ndalet transporti, ne kemi probleme me testin e kësaj, të ardhmë ndikush e bën dhe testin e parë, e bën edhe shkollën me para dhe ne do të jemi përsëri këta pasiv. Nëse problemit vogël nuk e ke ka për hapin, te problemet e mëdha nuk ju reziston dot. Kërkesa jonë është të bëhet transporti me nxënësi. Transport vëlla do të ketë, gjë kjo punë. Po vëlla, paguim. Se ato na premtuan se do bëhet transporti, unë të shoj. Kësi nuk bëhet nga prap këtu do jena. Do mbajmë në mëshim para komunës, nuk lishem. Na premton që do rregullohet transporti, por nuk bën gjë. Lidhur me komunikatën që lëshoi komuna e Tetovës se ky problem ju takon shkollave të mesme ku në vizuase komuna e Tetovës nuk bën hapjen e procedurave për furnizim publik përsa i takon transportit publik të nxënësve, por e njëjta kryet nga subjektet përgjegjësi që në këtë rast janë shkollat e mesme. Suleman Fetahi, zëvendës drejtori shkollës së mesme Gjojqi Stojqevski, shprehet se ata tregojnë vetëm numrin e nxënësve dhe punët tjera i kryen komuna. Dotacionet, mesin e mjetën e cilës lëshon blok dotacionet, përfshien edhe mjetët për transportën në zënësve. Ta shku është problemi që qëndrojnë punët, kryesorja në shkollën tonë, për momentin, zhvillohet mësimin e regullë. Eventualisht, ka në zënës të cilët janë nga viset më të larta, pra ku kushton më tepër transport, i kemi që ati pak në mes, me gjithë mësimin zhvillohet normalisht. Jemi për atë që normalisht mos humbet asë një orë se përket realizimit të planit të programit. Me gjithë atë beso që dhe kjo qështje do të kryet. Beso që do të kjetë qitë. Në orët e pasdites kanë vazhduar protestat sërish para komunës të shkollave tjera të mesme, duke kërkuar zgjidhje për problemin e transportit. Përderisa ky problem vazhdon të jetë aktual dhe të mos zgjidhet, nxënësit e paguajnë vetë transportin.